Bruxelles-it? Edhe me faktin që Vučić shpall zgjedhje atje? Po me aksionet që janë bërë në veri kushtrem dhe me pasojat që gabimet që i ka bërë Serbia, mund të themi që jemi pak ma mirë me Kurtin, saj përket të jo pak ma mirë, po shumë ma mirë, po du të mu bu ka pak më desh që me bu analisa o më neutrale, e po thëm pak ma mirë me Kurtin. Natyresht, dhe nuk këndojën e menimin me kërkën kur thotë që kemi hup kona, jemi këthim pikën zero. S'kemi hup kona, se ka ndryshu tereni tash. Kje fjallë me Çolakun? Po, nuk është njejtë si me pas bu në 2015, si me pas bu në 2020, si me 2022, si 2023. Qa ka ndryshuan teren? Tereni, o shumë i rancishëm geopolitik tereni. Qa ka ndryshuan teren? Pajtosh me këtë, po e insiston ato që falë pas pahil, që në kontrolin efektiv në pjesën veriore ka marr institucionet e Republikës Kosovës. Këtë absolutisht, absolutisht. Që edhe një simbolik, që ajo do të thotë shumë kush e kupton në sigurinë atje në veri. A e dini sa herë ka pas aksion policia atje e kanë çuar far alarmi bandat kriminale. S'kesh më kush më çu alarmin, s'ulshoj kë më alarmi. Ele normal. Tash ju kallzoj aty thash mos po doni unë marr një alshu alarmin se ju për ndaj zan po mos pemlëm pluni. Ja, s'po merke ma. A ti u shfaqe i gatë që më kështu, a? Po, shfaqe, a s'mu dhim ke kanë arxu pare për atë farë alarmi. Po, si dishe tjetë për bajt pakaj gare. Po, kushtre me menoj që Serbia është në disavantaj, sepse Kurti po jo thotë që unë e kom bu kompromis, po, si duket Kurti për din që Serbia se në shkrun, ndështë edhe për shkak tasoj arsye. Ka një garë kështu për ta bërë njëri tjetërin kush mos të nënshkruaj, kush të mos të bëj? Qashtë. Aktualisht kush të duke evituar garë? Absolutisht, është artin... Vučić tha, kur ti kaluaj të menqër, tha për nuk do të izas shumë kjo loj. Tha se do tjetë me një farfone, do të delin si përfaqe që Vučić e thotë se Kurti ka mashtruar në një farfone. Se ka mashtruar, veç në të nënshkru në dhe shëtë ja ka mashtru Kurti. Që atër të mush me vrejta ka mashtruar. Vučić e nëse thotë, pse Kurti zgudzoj del para gazetarve, balovaqot me pyjtet, thotë, e unë e bëra një gjëtë tila, një pse si lejo a shqiptarët të bëjmë pyjtje, thotë, me qëta të u balovaqot me gazetarë. Qëta të thotë, e te pak? Shale? Është një drama king është. Suti drama king apo drama queen? Ja, drama king. Drama king. Mimi, pajtosh Kurti është, apo ke replik? Replik. Shkurt. Çolak. Ullro, replik ndaj shalë. Po, nuk pajtosh. Sa lezat që mi arsujetojnë. Dhe më thonë, edhe një qëndrim, qëndrojnë. Të lezat që me në kështë. Kush, e ka... Po që ato që e fa lezet që me e ndryshon qëndrimin zoti shalë? Jo, jo, që shi arsujetojnë. E arsujetojnë. Se çfarë arsye